Vendos na për juve. Veç unë vjen keq, unë vjen keq për do që jetojnë për shembull në perëndim e vinë atje ju se kur po vina do që qysh ku mujt mi has, na kritikojnë neve nga diaspora që po na quni ashtu. Po, sipas mendimit tem, unë gjithkush e ka partinë e vet, a çfarë? Po. Unë PDK-në e due edhe do të du sa të jem gjallë. Kur e kam Rugova gjallë, e kam dashur PDK-në sikur krejt njerëzit. Pej që dek Rugova, unë jam me Partinë Demokratike me Bedri Hamzën. Edhe veç një sqarim, ose Po, lutem. mendim timin e kam. S'pas ka pas faj Albin Kurti që i ka quajt, i kam analfabeta 45%. Pse e ofendoj me emër kërkan? Qysh pse mëre? Unë jam i Mitrovicës. Për shembull, në Mitrovicë kam jetu. Që po thotë të kam shliru veriun. O e ka zërpue, sa ervik, çdo qosh, nuk ka qosh në Mitrovicë që s'ka, ka 4-5 polis me pancira me ato aty. Po më je shumë keq. Unë s'ka plan Mitrovicë se në gjë, se di. E që po thotë të kam hjek flamura, të kam hjek krejt flamura që ke s'ka, sa dush ti Ti thua që ka uzurpu, kështu thua? E ka uzurpu, po, 100%. Po. Interesant. Mendimi jam. Po, sigurisht, sigurisht. Unë jam rrit aty, unë ma shumë jam rrit në Mitrovicë se për shembull në fshatin Kavirën. Po. Mirë, zotri. Faleminderit shumë. Gjithashtu. Kush e ka një vetën?